çfarë do të ndodhte nëse Toka do të ndalonte së rrotulluari? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në filmin e vitit 1951, ditën kur Toka sërish mbijetoi, një jashtëtokësor i quajtur Klatu dhe miku i tij robot Gorth ndalojnë mjekosisht funksionimin e thuajse të gjithë pajisjeve elektronike në Tokë, duke përdorur teknologjinë e tyre të përparuar aliene. Makinat, fabrikat, pajisjet televizive dhe shumë gjëra të tjera pushuan së funksionuari, dhe planeti u vendos në një lloj qetësie të frikshme. Por imagjinoni një alien që zotëron një mjet akoma më të fuqishëm, që mund të ndaloj rrotullimin e tokës. Pasojat do të ishin shumë më shkatërrimtare. Ne mund ta mos e kuptojmë, por rrotullimi i planetit tonë qëndron në themel të disa prej proceseve më themelore që ndodhin në tokë. Në fakt, nëse Toka do të ishte një planet i palvishëm, ne njerëzit ndoshta nuk do të ishim këtu. Nëse Toka do të ndalonte të rrotulluarin në qas, kjo gjë do të ishte tejet katastrofike për pjesën më të madhe të sipërfaqes së planetit. Megjithse nuk e ndjejmë në përditshmëri, ne të gjithë lëvizim bashkë me planetin ton që rrotullohet. Në ekuator, kjo shpejtësi është rreth 1600 km/h. Nëse planeti do të ndalonte befas, edhe gjithçka që qëndron mbi të do të fluturonte për inerci drejt lindjes. Imagjinoni një moment njerëz, shtëpi, pemë, gur dhe shumë gjëra të tjera që zhvendos me një shpejtësi qindra km/h në orë. Pas kësaj, erat me shpejtësi të lartë, me një shpejtësi po aq sa ajo e rrotullimit të planetit, do ta pastrojnë çdo gjë mbi sipërfaqen e tokës. Në rast se ngadalësimi do të ndodhte më gradualisht, efektet do të ishin ende dramatike, por do të zhvilloheshin për një periudhë më të gjatë kohore. Gjëja e parë që mund të vini më re, do të ishte fakti që dielli nuk udhëton më nëpër qiell gjatë një dite. Lëvizja e dukshme e diellit vjen nga rrotullimi i tokës. Ndaj, nëse planeti do të ishte i palvishëm, kjo do të bënte që një ditë vetme të zgjaste gjysmë viti, megjithse mund të prisnim disa perëndime dielli shumë të gjata. Pa ditët 24 vorëshe me të cilat jemi mësuar, ritmet tona biologjike cirkadiane do të dilnin jashtë kontrolit. Proceset qelizore ritmike që i tregojnë trupave tanë se kur të flenë dhe kur të zgjohen, varen pjesërisht nga ndryshimet e rregullta të dritës së diellit për të funksionuar. Shumë krijesa në tokë, nga bletët tek pemët, mbështeten tek ritmet cirkadiane për të kryer funksionet normale të jetës së tyre. Ndryshimi i këtyre cikleve mund të përdorë modelet normale të sjelljes. Modelet atmosferike në tokë janë gjithashtu të lidhura me rrotullimin e planetit. Nëse planeti do të ndalonte së rrotulluari, ai do të ndryshonte shumë edhe mënyrën e lëvizjes së rrymave të ajrit, pasi do të ishin zhdukur erat me shpejtësi 1600 km/h. Modelet e erës që ne shohim sot luajnë një rol të rëndësishëm në drejtimin e rreshjeve dhe temperaturave në gjithë globin. Çdo ndryshim i rrymave të ajrit mund të bëjë të krijohen shkretëtira atje ku aktualisht ndodhen pyjet, apo për shembull tundra e ngrirë të bëhet e banueshme. Ne po shohim që tani diçka të ngjashme, edhe pse në një shkallë shumë më të vogël, pasi ndryshimi i klimës po ndryshon ndjeshëm modelet globale të motit. Dhe pasojat mund të jenë katastrofike për organizmat që varen nga mjedise specifike. Një tokë pa rrotullim rreth boshtit të vet dhe rreth diellit do të nënkupton të gjithashtu fundin e uraganeve. Stuhitë e këtij lloji krijohen nga forcat Coriolis që krijohen pikërisht nga rrotullimi i planetit tonë. Erat e tërhequra në zonën me presion të ulët të një stuhje në rritje rrotullohen në drejtim të akrepave të orës në hemisferën veriore dhe në drejtim të kundërt me akrepave të orës në hemisferën jugore, duke shkaktuar spirale tipike dhe syrin qendror të stuhis që përcaktojnë një uragan. Ky proces është një arsye që stuhit mund të rriten kaq të fuqishëm, kështu që prerja e tyre mund të jetë një nga përfitimet e ralla të ndalimit të rrotullimit të planetit. Por një planet i palvishëm do të nënkupton të gjithashtu edhe fundin e fushës sonë magnetike. Ndonë se shkenstarët janë ende të paqartë mbi mekanizmat e sakt, mendohet se fusha magnetike kryohet nga lëvizjet e bërthamës së lëngshme të metaleve të tokës. Shkenstarët e quajnë këtë një dinamo, dhe rezultati përfundimtar është një rjet me linja të padukshme të fushës magnetike që silen në formën harku për rreth planetit. Efektet e humbjes së kësaj fushe do të ishin shumë më të këqija se sa thjesht të mos qenit më në gjendje për të orientuar përmes busullës. Kjo pasi fusha magnetike e tokës na mbron nga rrezet kozmike dhe stuhit elektromagnetike të diellit.